Duke pritur rezultatet nga zgjedhjet parlamentare të 8 majt, partitë politike tani më kanë filluar bisedime për formim të përbërjes së re qeveritare, duke u bazuar në rezultatet nga rrethi i parë i zgjedhjeve presidenciale. Nga koalicioni vlen janë të sigurt se do të jenë pjesë përbërëse e qeverisë së ardhshme, e cila siç thot Izet Mexhiti, do të përbëhet nga mbi 75 deputet. Mexhiti nuk tregon nëse edhe lëvizja Zname Maksim Dimitrievskit është në lojë për shumicë parlamentare, por thot se ka disa kombinime. Idan ta vlada që nema da vide na 61, që vide na 75 pratenici, që ima mnozinstvo na pratenici Albanci, isto taka që ima ubedljivo mnozinstvo na Badinterovo mnozinstvo, taka da duji pokraj toa što napravi koalicija sa 9 političkih partiji, 4 zajednici, nego spasovani to. Definitivno duji ode u opoziciju. Por Bujar Osmani nga Fronti Europian shpre se qytetarët janë ata të cilët do të vendosin në zgjedhje se kush do t'i përfaqësojë në qeveri. Shprehet se Mickoski nëse dëshiron mund të aftoj Vlenin vetëm në kafe ose si pjesë e koalicionit Maqedonia për Serbia Jotja. Unë thash, zoti Mickoski Vlenin mund të afton në kafe në qytet, në shtëpi, ose në koalicionin Maqedonia për Serbia Jotja. Dhe nëse Vleni thot do jemi në qeveri si pjesë e koalicionit me VMRO, koalicionit të VMRO DPMNE-s me partnerët e tyre, sa ata kanë 20 parti politike mbrenda. Nëse e kanë edhe Vlenin, jemi në rregull, ne nuk kemi asgjë. Por përfaqësues të popullit shqiptar, do jenë ata që do i zgjedh populli, të popullit turk do jenë ata që do i zgjedh populli turk. Dhe prandaj marrveshja e Ohrit ka përcaktuar dy shumica për kuvend dhe qeveri funksionale. Për ndryshe, ashtu si që njoftuan ditëve të fundit nga koalicioni Vlen, intenca e tyre është që në qeverinë e ardhshme të marrin për sipër sektor në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe sektor për luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Ndërkohë, dy taborët shqiptar, edhe Fronti Europian edhe Vlen, kishin përplasje mes vete për atë se cila prej tyre është përfaqësuesi legjitim i shqiptarëve në zgjedhje.